Ta është po vlasë për ty, që më fale jetën ti që më donë mu. Ma shumë se unë vetën edhe kur vetë, turprohen prej gabimit, ti kur nuk më mbyllë. Derën e pendimit, kur gjunahet e mija, arin shtatë qjetë e tu. Dëshnia e jote është e pakufishme për mu. Kur obi i ty lutet, ndit e venat, ti kur nuk ja këthen ati duar dhat. E shumë herë them, për atë që s'ka besuar, nuk i ga sytë, po zemrën e verbuar. Loti gjunacharit, veç ti a din peshën, e që tim shira jote. Nuk i hum shpresën unë me lejën tënde në gjenet du me hy. Ty se djegat që digjet nga dëshnia për ty. Nga dëshnia e jote unë erdha i dashuruar. E zjarë ytë nuk është për ata që t'kam besuar. Allah, Allah, shpirti po më thot, sa shumë rob dike, unë s'kam tjetër zot. Allah, Allah, thot lotin asy, me frymën e fundit me t'përmendun ty. Kishim ty, me marrë vesh dinjaja, qysh të manën ty. E ashiku i shkret, si bilbil i knon. Allah, Allah, pandal të kujton. Nga nuri ytë buron kjo drita ime, që të afrohëm drejteje, më ndritë rrugën time. E nuk e di sa herë vetës i kom thanë, mse bosh rob i dynjas që kemi lanë. Gjdo gjajen këtë botë kur ke frik i largosh, veç Allahut nga frika i afrosh. Njera i për vete që kryusin e mohon, edhe pse thellë zemrë edhe aj e beson. Munohu t'jesh ma i mirin këtë mjedis, se për besimtarin gjeneti është gratis. Mos me bosh shirk me u falë me agjeru, me imbajt lidet e print me respektu. Këto e shumë tjera, krejt jo në papare, e ti mos me i bo, a hiq nuk vjen mare. A i e donë robit ma shumë se nana një fmi, e cili prinda thu e hëdhën zjarë fmin e ti. Allah, Allah, shpirti po më thot, sa shumë rob dike, unë s'kam tjetër zot. Allah, Allah, thot lotin asy, me frymën e fundit me t'përmendun ty. Shikues nderuar, mirë mbrëma. Tashmë kemi hyrë në muajin e shetë Ramazanit, i falenderojmë Ariana Gushin dhe Kreshnik Avdiun për interpretimin e Ilahis, me cilën e filluam emisionin sonte. Faleminderit. Dhe siç nën kuptohet, sonte do të flasim për Ramazanin e po ashtu edhe shumë tematika të tjera që lidhen me fen islame. Kam kënaqësinë e veçantë që sonte në Libero kam të ftuar imamin nga Tirana, Ahmed Kalaja. Mirëmbrëma, miserdhë. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm. Faleminderit. Lejoni që t'ju uroj muajin e shenjtë Ramazanit, juve dhe sigurisht të gjithë besimtarve. Edhe unë përfitoj nga rasti, t'ju falenderoj edhe urime për ju dhe për gjithë besimtarët që agjërojnë, po edhe për tjerët që inshallah do të vijë një moment që edhe ato do të aprovojnë shijen e agjërimit, si ne tjerët. Do të flasim për shumë tematika, mirë po të fillojmë me Ramazanin. Le të jetë kjo pjesë hyrëse si një pjesë edhe informative për audiencën tanë dhe për besimtarët tanë. Çfarë do të thotë fjala Ramazan? Fjala Ramazan faktikisht është një fjalë që është e përthyer, sepse në original është Ramadan me D, pastaj është nga turqishtja me Z, domethënë. Dhe nuk kupton shuajtjen, shuajtjen e zjarrit. Si më thon Zoti ka zgjedhur për këtë muaj, për këtë muaj të begat, për këtë muaj të madh, muajin e Kur'anit dhe muajin e ndryshimit faktikisht të rrjedhës së historisë njerëzore, sepse kur flasim për Kur'anin, nuk kuptojmë ndryshimin e rrjedhës së historisë njerëzore. Bëhet fjalë për një civilizim i cili, domethënë, ndryshoi rrjedhën e historisë njerëzore. Me të vërtetë Ramadan nuk kupton diçka që shuhet, pra shuhet e keqja, ikën e keqja, largohet e keqja. Sikur Zoti po na thotë
e keni shansin ose mundësin një herë në vit të largoni të këqijat, qofshin këto gjunahe, qofshin edhe veset, qofshin traditat e këqija që janë vesh njeriu për të pastruar, domethënë është muaji i pastrimit. Pra Ramadan nëse ta përshtasim si terminologji themi muaji i pastrimit të shpirtit dhe muaji i pastrimit nga veset e liga që mund të jenë veshur njeriu gjatë vitit. Pse një muaj? Sepse duhet të jemi falëndërues ndaj Zotit për 11 muajt e tjerë. Pra sikur Zoti po na thot, ju kam lënë në dispozicion 11 muaj, tani një muaj ma kushtoni mua. Ashtu siç ndodh me namazin për shembull. Thot ju kam lënë në dispozicion 23 orë, një orë ma kushtoni mua. Pra ajo që kërkon Zoti prej nesh është shumë pak faktikisht. Thjesht ai don prej nesh që ne të tregojmë se e duam Zotin, jo se agjërimi jon apo falja jon apo veprat e mira që ne bëjmë është diçka që i bëjmë mirë Zotit me këtë punë. Ne nëse e bëjmë për veten tonë, nëse bëjmë keq bëjmë për veten tonë. Pra Zoti nuk është ai që përfiton nga të mirat tona, është njeriu ai që përfiton nga të mirat që bën. Për këtë arsye Zoti dikun Kur'an tha, shkatërimi është faqur në tokë për shkak të asaj që bëjnë njerëzit. Pra janë njerëzit ata që e bëjnë shkatërimin tokë, ata që e bëjnë korrupsionin në tokë, ata që e bëjnë të keqen tokë. Edhe ne jemi faktikisht shkak pasojë e vetvetes tonë. Kështu që Zoti sikur po na thot, o robët e mi, un po ju kërkoj një muaj, tregoheni më të përmbajtur, më të përkushtuar ndaj meje, ndërkohë që ju kam dhënë liri të plot në 11 muaj të tjerë. Ndërkohë kryefjala e këtij muaji është agjërimi. Pra, pastrimi përmes agjërimit. Sigurisht edhe ibadete të tjera. Pse agjërojmë? Agjërojmë në radhë parë për të kuptuar se ne kemi të bëjmë një Zot i cili menaxhon jetën tonë. Thotë Zoti mos hani, okay, mos hajmë. Kjo është më kryesorja. Pra, kjo botë, kjo univers e ka një Zot, nuk është rastësi, as nuk është diçka e bërë vetvetiu. Dhe ne që jemi pjesë e kësaj bote, patjetër që kemi një lidhje atraktive me Zotin. Pra nuk është besimi në Zot diçka që është abstrakte në mendjen e njeriu dhe thjesht njeriu mendon. Jo, është diçka reale besimi në Zot dhe Zoti madje ndërhyn në jetën tonë. Mos e hani këtë lloj mishi, të gjitha mishat lejohen. Mos e pini këtë lloj pije, të gjitha llojet e pijeve lejohen. Mos hani në këtë muaj, në të gjithë muajt mund të hani. Duhet falit në këtë orë, në këtë orë të tjera mund të bëni çfarë doni. Pra kemi të bëjmë ne, domethënë kemi lidhje, kemi raport me Zotin, nuk është diçka, kjo është më e rëndësishmja. Pra që neve na jep atë përshtypjen që kemi të bëjmë me Zotin dhe kemi raporte me Zotin. Ndërsa nëse do të flasim pastaj në kontekstin le të themi jetësor, shpirtëror dhe filozofik, aty pastaj ka perla dhe shumë mrekulli. Më e rëndësishmja aty është le të themi që ajo që Zoti e përmend Kur'an kur tha që të jeni devotshëm. Dhe fjala devotshmëri nuk do të kupton që njeriu thjesht të falet dhe të lutet. Falja dhe lutja është gjysma e devotshmërisë. Gjysma tjetër e devotshmërisë është që njeriu të jetë i mirë me njerëzit dhe mos të hynë hak njerëzve dhe të bëjë mirë tek njerëzit. Për këtë arsye në një rast profeti, bekimin e Zotit qofshin mbi të, tha: "Sa e sa njerëz agjërojnë, por nuk do të marrin për agjërimet e tyre vetëm se etjen dhe urinë. Sa njerëz falen, por nuk marrin nga falja vetëm se lodhjen edhe pagjumsinë." Pra sikur po na thot, nuk është qëllimi në vetvete e agjërimit që thjesht njerëzit rrin pa ngrënë dhe papir, sepse në ajetin kuranor thuhet: ai që s'ka mundësi të agjëroj, e kompenson. Ai që është në udhtim, e kompenson, ose e agjëron ditë tjera. Ai që është i smur, agjëron ditë tjera, ose e kompenson duke paguar diçka. Pra, si ku po në thotë Zotë, jo njërës, kuptoni sensin dhe thelbin e agjërimit. Thelbi agjërimit është raportet e tua me Zotin t'i kesh mira dhe raportet me njerëz t'i kesh mira. Në një rast i kujtojnë profetit, bekimet e Zotë që ofshin bitoj, rastin një gruaje, e cila ishte shumë e dalluar në namazin e saj dhe në agjërimin e saj, mirë po nuk i linte rahat njerëzit me gjuhën e saj. E pyetën profetin, në profetin Zotit, ky rast i tillë, ku shkon? Tha profetin në zjarr, në ferr. Po mirë, tha një grua tjetër e cila nuk është e njihet me namazin e saj dhe me agjërimin e saj, mirë po është shumë e sjellshme dhe nuk u bën keq njerëzve me gjuhën e saj. Ku është ajo profeti Zotit? Tha ajo është në xhenet, pra në parajs, që do të thotë se nuk mund të mjaftohet njeriu në raportet e tij me Zotin, thjesht tek falja e tij dhe tek lutja e tij. Patjetër duhet përmirësohet edhe pjesën tjetër. Për këtë arsye Zoti tha në Kur'an, o ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi siç është bërë obligim për popujt përpara jush, në mënyrë që të arrini devocionin. Devocion do thotë korrekt me Zotin dhe korrekt me krijesat. Normalisht që mund zbulojmë edhe mirësi të tjera, siç është për shembull, njeriu nëpërmjet agjërimit kupton edhe vlerën e mirësisë të ushqyerit dhe begative që na ka dhënë i madhi Zot.
dhe kupton vuajtjen e njeriu i cili nuk ka çfarë të hajë. Dhe sa herë neve për shkak na teprojnë ushqime, kemi ushqime me bollëk, edhe nuk na shkon mendja tek njerëzit cilët nuk kanë çfarë të hajnë, ndërkohë që ka njerëz që gjithë ditën vrapojnë për një vakt buk, ndërkohë që ne kemi me bollëk. Pra këtu njeriu kupton se ç'është varfëria, ç'është etja dhe ç'është uria. Agjërimi që ashtu ka dhe mirësi të tjera brenda që është ajo që ne jo e përmendëm në fillim fare pastrimi, që do të thotë nëse njeriu domethënë agjëron me besimin në Zot, ja jep hakun agjërimit, pra me kuptimin nuk agjëron thjesht barku i tij, pa agjëron mendja e tij, agjëron gjua e tij, agjëron syri i tij, agjëron veshi i tij, ky njeriu është i garantuar nga Zoti se Zoti do t'ia falë gjunahet. Për këtë arsye profeti bekimet e Zotit qofshin mbi të, sa herë që vinte Ramazani i përgëzonte njerëzit, ju thoshte, erdhi Ramazani, një muaj i begat, muaj në të cilin Zoti ju ka obliguar agjërimin, muaj në të cilin hapin dyert e parajsës dhe nuk mbyllet asnjë derë, mbyllen dyert e ferrit dhe nuk hapet asnjë derë, prangosen djajt shejtanët dhe në të është fshehur një natë që është nata e katërt që është më e vlerësuar tek Zoti sesa 1000 muaj dhe se në çdo natë të Ramazanit, Zoti i Madh fal dhe çregjistron emra njerëzish nga regjistrat e xhenemit dhe kjo ndodh në Ramazan. Është një adhurim shumë i veçantë, shumë sekret me Zotin e gjithësisë. Pra, njeriu mund të duket sikur falet dhe bën veprimet, njeriu mund t'i japi për ta parë njerëzit, mirë pa agjërimin sa zbulon dot kush. Sepse ty s'pengon asgjë që kur shkosh ke shtëpia të hash dhe të pish. Në momentin që ti po ju gjithkohon po flisni jo për faktin se abstenohet nga të ngrënit dhe të spirit, mirë po për elementet tjera që e plotësojnë agjërimin. Absolutisht. Pra agjërimi nuk mund të jetë vetëm agjërimi të ngrënit dhe të spirit, nuk mund të jetë. Në momentin që është vetëm agjërimi të ngrënit dhe të spirit, nuk ka ndryshim. Njeriu do të jetë ai që ka qenë përpara Ramazanit. Presupozohet që mbas Ramazanit ne të jemi njerëz ndryshe. Pra edhe kënaqësinë e Zotit ta kemi fituar, po edhe të jemi shumë të mirë në jetë, të jemi shumë të mirë me prindrit, të jemi shumë të mirë me bashkëshorten, të jemi shumë të mirë me fëmijët, të kemi rregulluar raportet në raport me gjakun dhe farefisin. Ky është qëllimi, nuk është qëllimi vetëm trim pa ngrënë dhe papir, sepse nëse do të ishte qëllimi vetëm trim pa ngrënë dhe papir, atëherë nuk e kapëm sensin e agjërimit, nuk e kapëm kuptimin e agjërimit. Por ama një mënyrë e mirë që të na thotë gjithë ditën se jeni duke agjëruar, të na e kujtoj se ka një Zot. Absolutisht. Kjo është, unë mendoj se kjo është më rëndësishme. Pra njeriu duhet kuptoj se ai në këtë botë nuk është gjithçka. Neve nganjëherë na shkojnë punët aq mirë sa që mendojmë se ne jemi menaxhuesit e gjithçkaje. Mirpo njeriu duhet kuptoj se ka një Zot mbi gjithçka, i cili menaxhon jetën tonë dhe menaxhon këtë botë dhe menaxhon universin. Çfarë përfiton njeriu nga agjërimi? Gjë më e rëndësishme që përfiton njeriu nga agjërimi është se duhet bëhet njeri nëpërmjet agjërimit. Pra, në momentin që agjërimi nuk të bën njeri, do të thotë se agjërimi nuk e ka bërë detyrën e vet. Për shembull, profeti në një rast ju thotë shokëve të vet, a e dini se kush është i falimentuar tek Zoti? Thanë ata i falimentuar në mesin tonë është ai që s'ka dyshe në xhep, pra asnjë kokrë leku në xhep kur i thon. Tha profeti jo. I falimentuar është ai që vjen tek Zoti ditën e Kiametit, është falur, ka agjëruar, i ka bërë gjithë mirat. Këtë e ka sharë, këtë tjetër e ka ofenduar, këtë tjetër i ka rënë qafë, këtë tjetër i ka marë pasurin, këtë tjetër i ka goditur, dhe Zotit do t'i marë ati shpërblimet dhe do t'u ajapit tjerve. Edhe nëse mbarojnë shpërblimet e ti, se vapët, do t'meren gjunaat e tyre do t'i hidhen këti. Pra një njëri i cili bën adhurime, por nuk është njëri, a i është fabrik, prodhimi, shpërblimesh për të tjerët. Për këta arsye, Zotit në Kur'an, kur e lavdron profetin e tij, ne e dim shumë mirë që profeti Muhammed ka qenë njëri që falet më shumë, ti agjëronte më shumë, ti lexonte Kur'an më shumë, ti e përmendte Zotin më shumë, ti pendohej më shumë, ti qante më shumë ti për mallin dhe dashurinë për Zotin, mirëpo Zoti asnjëherë nuk e lavdroi profetin e tij për këto gjëra të bukura. E lavdroi profetin e tij duke thënë, ti o Muhammed gëzon një moral të përsosur, je shumë i sjellshëm, je shumë i edukuar. Pra, sikur po na thot Zoti gjithësisë, gjithë këto virtyte të besimit reflektohen në edukatën dhe në sjelljen e njeriu. Me qenë se po flasim fundja fundit, për... më fal, fundja fundit, se çfarë beson njeriu është diçka që e ka brenda vetes. Mua çfarë më intereson se çfarë beson ti? Mu më intereson se si sillesh, a më përshëndet kur takohemi ke shkallë të pallatit apo jo? Mu më intereson mu si çun xhajën, vjen për vizitë apo çun hall apo çun tezi, a vjen për vizitë apo jo? Mu më intereson si sillesh me prindin, mu më intereson ai korrekt në punë apo jo? Se çfarë beson ti dhe çfarë besojmë ne? Këto janë raporte shumë sekrete, pra unë, edhe pse jam imam apo hoxhu, nuk mund ta shpalos se ç'është besimi brenda meje. Besimin brenda meje ti e shef në buzëqeshjen time, në komunikimin tim, në mënyrën se si unë jam me njerëzit. Për këtë arsye dhe kjo është, domethënë, sensi ky është.
Me qenë se jemi në muajnë Ramazanit, kush duhet dhe kush nuk duhet të agjëroj? A përkujtojmë këtë pjesë? Duhet të agjëroj çdo musliman i cili ka arritur moshën e pjekurisë, jo fëmijët e vegjël. Fëmijët mund të edukohen me orë, për shembull agjërojnë 3-4 orë, agjërojnë deri në drekë. Një ditë po, dy ditë jo. Një ditë po ose një javë, një ditë po, një javë jo, fëmijët. Ata që kanë arritur moshën pubertetit, pra besimtarë që kanë arritur moshën pubertetit dhe janë të rregullt mendërisht. Normalisht përjashtohen gratë të cilat janë me ato të vetat, kur i thonë, me të përmuajshmet ose me leoni. Për ndryshe, nëse i plotëson gjitha këto kriterë dhe është në regull në pjesën e shëndetit, pra ka mundësi ta suportoj, atëherë i obligohet agjërimi. Po ata që nuk, një farë mënyrë, obligohen për të kundërtën, janë të lirë që të mos agjërojnë? Çdo njeri i cili nuk e ka mundësin, përsa i përket shëndetit të ti, ose nuk ka arritur moshën. Që nënkupton është i smur fizikisht, po në qofë se edhe mendërisht nuk është mirë. Mund tjetë një smundje që është e vazhdueshme, ose mund tjetë smundje përkoshme. Nëse është smundje përkoshme, këto ditë i agjëron më vonë, për shembull ndimër kur tjetë dita më e shkurtër. Nëse është smundje përhershme, atëherë ai lirohet fare nga agjërimi dhe këto ditë i kompenson duke paguar, pra bën shpagim. Po kështu dhe udhëtari ka drejtë që mos të agjëroj. Gratë shtatë zëna kanë drejtë që mos të agjërojnë. A ma shpjegon këtë pjesën e udhëtarit, sepse është ai 80 km shi që përflitet, mirë po është thënë për një epokë tjetër. Sot, si mund të matim këtë? Udhëtimi, pavarësi se ndryshojnë epokat dhe kohët, në vetë vetë është vështirësi. Pavarësi se sot udhëtimi është shumë i letë, ti për një orë arrinë Stambolë, për 2 orë arrinë Gjermani, edhe është çështje shumë komode, u thonë me avion, po prapë, dhimbja e ndarjes nga familja, dhimbja shpirtërore është, pavarësisht sa komode mund të jetë. Kështu që çështja e lehtësimit, çështja e udhëtimit, në fal, konsiderohet si një dhuratë nga Zoti. Për këtë arsye profeti tha, Zoti kënaqet për njeriu kur ai bën gjërat korrekte, po kënaqet edhe më shumë kur ai bën lehtësimet e Zotit, sepse konsiderohet si një dhuratë që Zoti ja bën njeriu. Kështu që nuk është për edukatës, kur Zoti ta bën një dhuratë ta refuzosh, edhe pse mund të jesh shumë komod, bëje se Zoti kënaqet. Po nëse udhtojmë ne 100 km larg me veturë dhe është brenda një ore e tëra, pse ta prishim Ramazanin? Jo, nuk është e thënë ta prishësh. E pra. Lejohet që ta prishësh. Pra në rastin e agjërimit thuhet udhëtari është udhëheqësi i vetvetes. Nëse don e prish, po nëse nuk don mund ta mbaj. Pra nuk është i detyruar që ta prish. Edhe i smuri për shembull, nëse ai duron dhimbjen, për shembull e themi, ai mund ta mbaj, por nuk është i detyruar që ta prishi patjetër. Edhe udhëtari nuk është i detyruar. Ama statusi i udhëtarit ja lejon atij që ta prishi. Nuk është mëkatar, nuk është gjynafqar tek Zoti. Mirë, si ndikon agjërimi tek agjëruesi? Plasim në aspektin filozofik së pari. Në pjesën le të themi shpirtërore, domethënë njëri i cili është agjërueshëm është në adhurim një muaj për 18 orë, apo 15 orë, apo 17 orë, apo 12 orë në ditë. Dhe më thënë, nuk mendohet kur që njëri cili është në agjërim, gjatë agjërimit, është i lidhur me Zotin dhe është duke adhuruar Zotin. Nuk mendohet kur për këti njëri ju që këj njëri tjetë keqëbërës në tokë, që këj njëri të bëj keqë, kur, nuk mendohet kur kjo punë. Sepse është në adhurim, unë gjithmonë jap shembullin, janë dy veta duke u falë namaz, po falin namaz. Tani nuk mendohet që dikush që është namaz ta shajë një person, apo ta ofendoj, apo t'i vjedhë lekët që kanë xhep. Edhe njeriu i cili është në agjërim, në momentin që nis agjërimi, pra me syfyrin, mbyllet syfyri, besimtari është futur në adhurim, pra je në adhurim. Pra nuk mendohet kur që njeriu i cili është në adhurim dhe ka një raport të drejtë për drejtë me Zotin, të bëjë diçka që nuk është normale. Për këtë arsye konsiderohet shkollë ose konsiderohet fakultet edukimi, sepse i thon 30 ditë ti je në një kurs të themi 15 orësh në ditë. Presupozohet që me të dalë për këtij kursi ti me të vërtetë ti je i certifikuar dhe ti je një banor i xhenetit që ecën mbi paqen e tokës. Dhe kjo është gjë e më rëndësishme për këtë arsye dhe ne i kushtojmë shumë rëndësi kësaj pjese. Pra ti je në adhurim të vazhdueshëm, edhe njëri që është në adhurim të vazhdueshëm për një kohë kaq gjatë duhet të jetë shumë perfekt në jetë, duhet të jetë shumë i përsos në jetë, sepse nuk para mendohet që njëri i cili është në adhurim të vazhdueshëm të bëjë një veprim i cili është anormal. Dhe kjo është pjesa më e rëndësishme. Nëse do flasim pastaj për pjesë tjera, normalisht që ai jep edhe efektet e veta tek subkonsciencia e njeriu. Pra njeriu në momentin që shkon në shtëpi
dhe është ai vakti i ushqimit ose do të pi diçka dhe frenohet më një herë, absolutisht kjo jep efektin e vet në subkonsciencën e njeriu. Dhe ai e ushqen veten e tij se është gjithmonë në adhurim, është një punë që e kënaq Zotin. Dhe njëri i cili e ushqen veten padyshim që do të fillojë të mendojë mirë për veten e tij dhe do të fillojë të mendojë mirë për Zotin e tij. Po pse? Sepse njeriu është si të mendojë ai. Ne jemi si të mendojmë ne. Në momentin që njeriu i shef gjërat pozitivisht dhe mirë, kanë përshkuar gjërat mbar dhe mirë. Në momentin që njeriu i shef gjërat keq dhe negativisht, kanë përshkuar gjërat keq dhe negativisht. Për këtë arsye, profeti na mësoi që njeriu duhet mendojë mirë për Zotin dhe duhet mendojë mirë për njerëzit. Pra, ne, okay, edhe unë që jam hoxh, bëj mëkate, nuk ka njeri që shpëton nga mëkatet. Mirë, po ne duhet mendojmë që Zoti fal. Edhe Zoti s'do t'ja di për gjunat që ne bëjmë. Pra kjo është princip bazik në Islam, që ne duhet mendojmë mirë për Zotin. Zoti tha në Kur'an, thuaj o Muhammed, o robët e Zotit, që keni bërë aq shumë mëkate dhe gjunahe, sa që i keni humbur shpresat se Zoti mund t'ju falë. Gabim. Mos i humbni shpresat nga mëshira e Zotit, se Zoti i fal gjitha. Pra, gjëja më e rëndësishme që ushqen agjërimi tek njeriu është se e ushqen atë që të mendojë mirë dhe pozitivisht. Edhe në raportet e tij, mëkatet mes tij dhe Zotit, por edhe në raportet e tij me krijesat. Edhe ata që nuk agjërojnë, sepse ju pyeta çfarë përfitojnë agjëruesit, po ata që nuk agjërojnë, çfarë humbasin? Ata që nuk agjërojnë duhet ta provojnë se çfarë është agjërimi. Ka shumë njerëz, flas paktën për Shqipërinë atje, që nuk kanë qenë agjërues, por kanë bërë provë me natën e katërt për shembull, kanë agjëruar vetëm një natë. Pastaj kanë vitin e ardhshëm kanë agjëruar 10 natë të fundit. Pastaj kanë agjëruar gjithë Ramazanin. Është e pamundur që njëri i cili e shijon agjërimin ashtu siç duhet, ja jep hakun kur i thon, dhe të mbesi pastaj larg këtij adhurimi, është e pamundur. Ata që nuk agjërojnë, le ta provojnë që kjo fjalë që ne themi nuk është llafologji, as nuk është reklam, por është një e vërtetë që e shijon vetëm ai i cili është agjërues. Ndërkohë derisa nuk agjërojnë dhe nëse nuk agjërojnë kurr, çfarë humbasin? Dgjoj, mëshira e Zotit është e madhe. Zoti ka mëshirë pafund për gjithë njerëzit. Mirë po, ata, si më thon, u është dhënë shansi, u është dhënë mundësia. Pastaj ajo është zgjedhja e tyre, se Zoti e di çfarë thot në Kur'an. Thot, po të donte Zoti i kishte bërë të gjithë njerëzit besimtar, po nuk deshi Zoti që t'i bëjë njerëzit me dhunë besimtar, i la të lirë. Ne jemi të lirë. Mirë po, ata duhet kuptojnë se po pa të humbur Zotin, kanë humbur gjithçka. Sado që të arrijë njeriu në jetë, le të themi famë, sado që të arrijë njeriu në jetë pushtet, sado që të arrijë njeriu në jetë pasuri, në momentin që s'ka Zotin, krahun e tij ai është bosh dhe është i humbur. Dhe në momentin që ka Zotin, krahun e tij ai ka gjithçka. Unë për shembull, duke qenë se jam imam, unë krahasoj rastet kur jam me një njeri i cili është besimtar, por nuk është dikush i njët, kur i ndodh një fatkeqësi, se si e përjeton atë me një tjetër i cili është dikush i njëjtë dhe kemi prezantuar për shembull në xhenazën e babait të tij apo të fëmisë të tij, se si e ka përjetuar dy botë krejt ndryshme. Pse? Sepse besimtari e din që jemi prej Zotit dhe çdo gjë është prej Zotit dhe një ditë do të takohemi prap tek Zoti në botën tjetër. Ndërsa ky tjetër as nuk ka haberin fare, as nuk e din dhe gjithë jeta i mbyllet aty dhe fokusohet aty dhe kujton se s'ka më jetë, s'ka më kuptim jeta. Ndërkohë që besimtari e shef si sprov. Është një moment që duhet kaluar me sukses, se nuk dihet themin ne muslimanët se ku e ka Zoti urtësinë në këtë që ka ndodhur. Sa herë ka ndodhur, për shembull me veten time, mund të kem bërë shumë lutje në jetë që Zoti s'më ka pranuar. Më ka çuar Zoti diku tjetër. Aty unë kam kuptuar se pas ka qenë më mirë për mua. Pra një njeri i cili sa herë na ka ndodhur në jetë, ndoshta ti nuk e ke pas ëndrrën tënde për të qenë ky që je sot. Kush e di si je lutur kur ke qenë i vogël, mirëpo Zoti të çoj këtu ku je sot, sepse është urtësia e Zotit ti je këtu ku je sot. Dhe kjo është e vërtetë, se nuk e kam pasur ndër këto. Kjo është. Okej, për audiencën, duat mi sqaroni fjallën islam dhe musliman. Islam, sepse i ngatrojnë. Nuk ka asë problem. Musliman vjen nga fjalla islam, që nënkupton ai që është bërë musliman. Pra është e qartë. Dërsa islam nënkupton nënshtrimin dhe dorëzimin pa kushte për para Zotit, prej së cilës bron qetësia shpirtore dhe rehatia. Pra, në gjuhën arabe le të flasim si kontekst gjuhësor, nënkupton nënshtrimin dhe dorëzimin. Po do thuash ti po mirë, po pse Islami duhet të jetë me nënshtrim dhe dorëzim? Po ke një Zot. E Zoti një njeriu ndodh përpara një kopshti të bukur, atë aty kishte një vilë të bukur. Dhe a është normale që ky njeriu thotë kjo vila dhe ky kopshti janë ndodhur kështu rastësisht dhe janë bërë vetvetiu? S'ka sens, nuk ka logjik. A ka kopsht më të bukur se sa kjo botë?
a ka vilë më të mrekullueshme se sa kjo tokë në cilën ne jetojmë të? A është e mundur që të jetë kot dhe rastësi? A është e mundur që të jetë bërë vetvetiu? Patjetër që e ka një Zot e ka një krijues. Dhe ne jemi pjesë e kësaj bote. Dielli që na ngroh, toka mbi cilën ne jetojmë, oksigjeni që ne thithim, nga janë, si kanë ardhur? Përqindja e arit në atmosferë, si është ndarë hidrogeni, azoti dhe oksigjeni. Kush e ndau në këtë përqindje precize për oksigjenin, për hidrogjenin dhe për azotin? Kush është ai që e bëri këtë? Yjet, planetët, se si funksionojnë vetvetiu, rastësisht. Atëherë duke u gjenë përballë kësaj, njeriu ka dy zgjidhje. O do t'i nënshtrohet atij që e ka krijuar dhe do ta pranojë Zotin, ose do të kërkojë diku tjetër, sepse ka një rregull që thotë, nuk ka njeri pa Zot. Thjesht ka njerëz që e pranojnë dhe ka të tjerë që se pranojnë. Sepse edhe ai që thotë s'ka Zot, edhe ai në vetvete e di që, ore, diçka ka, po mendon se është paraja, mendon se është fama, mendon se është pushteti, gjithçka. Kështu që Islami nuk kupton nënshtrimin ndaj Zotit për të fituar paqen e shpirtit dhe rahatin e kësaj bote dhe të botës tjetër. Pasi në Islam, domethënë nuk ka vetëm dëshirë për të fituar botën tjetër. Në Islam nuk kupton edhe mirësinë e kësaj bote. Për ta, si më thënë, për ta ilustruar me një shembull, besimtarët kur shkojnë në Haxh, shkojnë në Qabe. Aty në Qabe bota e rrotullimit rreth Qabes. Aty bëhet një lutje shumë interesante. Ajo lutja thotë: Rabbena atina fi dunya hasana u fil akhirati hasana u qina adhaban. O Zot, na jep të mira në këtë botë dhe të mira në botën tjetër. Pra ne besimtarët nuk është se e urrejmë këtë botë apo mirësitë e kësaj bote apo jetën e kësaj bote. Thjesht duhet të jetë brenda Allahut. Thjesht nuk duhet të kalojmë caqet që na ka caktuar Zoti. Atëherë Islami nuk kupton, domethënë, njësimi i Zotit, bindja ndaj tij, distancimi nga idhujtaria. Po tani ky është përkufizimi si term, ndërsa në origjin nuk kupton nënshtrimin për të përfituar paqen e shpirtit edhe paqen e botës tjetër. Ndërsa në kuptimin fetar nuk kupton njësimin e Zotit, bindjen ndaj tij dhe distancimin nga idhujtaria dhe idhujtarët. Pra nuk mund të jesh me kuptim, nuk mund të jetë Islami që thotë ka një Zot, një koalicion me idhujtarinë apo me njerëzit që adhurojnë puta, idhuj e kështu me radhë. Do të flasim për dy tema aktuale që janë në Kosovë. Paraprakisht ju thash nëse e përcillni aktualitetin në Kosovë dhe e kuptova që e përcillni. Është çështja e martesave ndërmjet personave të gjinisë së njëjtë, e cila ka arritur deri në parlament. Krerët e bashkive fetare në Kosovë e kanë kundërshtuar, edhe brenda partive deputetët e grupeve të ndryshme parlamentare e kanë kundërshtuar. Në fund është mbetur pezull kjo çështje. Çfarë thot Islami për këtë? Jo, sa po e deklaruat dhe sa po e thatë, dhe më thënë që në Islam kjo gjë nuk është e pranuar dhe nuk mund të pranohet normalisht, sepse plani i Zotit është që të ketë njerëz në tokë dhe të ketë familje në tokë. Në Kur'an kemi kapitullin e parë El Fatiha, që nënkupton Ajka e fes. Kapitulli i dytë është El Bekare, që do thot ligjet e Islamit. Kapitulli i tretë Ali Imran. Ali Imran do thot familja. Do më thënë, Zoti, ligjet dhe regullat e Zotit për familje. Zoti i madhë, unë e them gjithmonë kur bëjnë nikah, kur martoj njerëzit, Zoti i madhë, kur e kryoj Ademin, njëriun e parë, e kryoj Ademin dhe Havan, mbaroj historia, nuk kryoj Ademin dhe Adamin, nuk krijoi Evën dhe Havan, po krijoi Ademin edhe Havën, ose Adamin dhe Evën, mashkull dhe femër. Përndryshe Resuli dhe Ahmedi nuk do të ishin sot në mision, po të ishin dy Adema apo të ishin dy Hava. Zoti i Madh e krijoi njeriu në parë për ta futur në parajsë, në xhenet. Po para se ta fusin në parajsë, krijoi bashkëshortën e tij. Dhe unë e them në sensin e humorit dhe çka ka, po faktikisht është shumë e vërtetë. Edhe parajsa nuk ka kuptim po mos të kesh familje. Edhe parajsa nuk ka kuptim po të jetë njeriu fillikat, të jetë vetëm. Kështu që plani i Zotit, cili është që të ketë jetë dhe të ketë familjen tokë. Ndërsa planet e tjera kuptohet që nuk janë planet e Zotit. Dhe normalisht që plani i Zotit është triumfitar, pavarësisht se në momente të caktuara mund të sprovoheni, siç u sprovuati këtu në Kosovë. Faktikisht unë kam ndjekur me shumë shqetësim situatën në Kosovë, sepse bëhet fjalë për një votë. Kjo është e tmerrshme. Kjo është e tmerrshme faktikisht. Bëhet fjalë për një votë. Do të thotë se e keqja këtu ka et shumë përpara. Ndërkohë që tek ne, pavarësisht se kemi kaluar nga komunizmi në demokraci, s'kemi pas fe etj etj, mirë po tek ne as nuk u fut fare në parlament. U trohoi nga komisioni i ligjeve, as nuk kaloi. Edhe reagimi ka qenë fantastik. Ne bile s'kemi pas koalicionin
shqiptar për mbrojtjen e familjes, unë dhe pastori Akil Pano, dhe ka pas një, domethënë një pranim shumë të madh në popull, sepse është e natyrshme dhe nuk është në traditën shqiptare një gjë e tillë. Pavarësisht se njëu, jo, njëu bën zgjedhjet e veta në jetë. Ne nuk ndryhim tek jeta askujt. Ne kemi për të themi që kjo nuk është okay. Pastaj, në momentin që ligjërohet martesa, ku është problemi i ligjërimit? Në momentin që ligjërohet, do të ndryshojnë kurrikulat arsimore. Që do të thotë fëmia im dhe fëmia jot, nesër do të jetë i obliguar ta marrë një edukat tillë dhe ti obligohet një gjë e tillë. Ku e ke partin, çfarë vendet botës ti obligohet pakica shumicës? Pastaj nuk është vetëm Shqipëria apo Kosova, dy vendet e vetme në botë që po diskutojnë një temë të tillë. Shumë vende perëndimore dhe shumë vende evropiane dhe shumë shtete të Amerikës nuk e pranojnë një gjë të tillë. Ti ke rastin më të fundit në Amerikë që njëri nga shtetet amerikane e refuzoi. Pra nuk, kjo nuk kupton ruajtjen e jetës. A do ta ruajmë jetën apo nuk do ta ruajmë? Nuk është problemi çfarë zgjedhje bëjnë njerëzit. Njerëzit le ta bëjnë. Po nëse e pranojnë zgjedhjen, pse mos e pranojnë? Ata le ta bëjnë zgjedhjen e tyre mos. Ata le ta bëjnë zgjedhjen e tyre, po mos na imponohen neve. Pse ne kemi ndërhyrë në zgjedhjen e tyre? S'kemi ndërhyrë. Mirë, po në momentin që duan na imponohen, në momentin që duan na futën në kurrikulën arsimore prit se këtu pastaj ka diçka që nuk shkon. Pastaj unë thash, pra nuk kemi ne rasti, le të themi, oriental në Evropë që po bie ndesh me Oksidentin. Jo më zotni. Kjo gjë është gjë e njohur edhe në perëndim. Edhe në botën oksidentale është e njohur një gjë e tillë që ka shumë shtete në botë, ti ke rastin e fundit ke Hollandën, Hungarinë. Pra nuk është rasti i vetëm, unë nuk e di pse duhet ndihemi ne, domethënë, duhet ndihemi shumë të kompleksuar sepse po refuzojmë një gjë të tillë. Po bashkelim drejtën. E drejta e tyre është, kemi dhe ne drejta tona. Pra ne nuk mund të lejojmë që në emër të drejtave dikujt të shkelim drejta tona dhe drejtat e fëmijëve tanë. Ky është sensi, ky është sensi. Po çfarë prish punë në qoftë se ligjërohet, në qoftë se në zyrën civile bëhet një letër, përderisa është fenomen që ekziston kudo në botë. Unë thash, dhe nuk mund ndalet. Gjë, unë e thash edhe më herët, në momentin që do të ndodhi një gjë e tillë, do të ketë ndryshim të kodit civil, do të ketë ndryshim të kurrikulës arsimore dhe edukative, do të ketë ndryshim në çdo gjë. Që do të thotë, nesër pas nesër ata do të kenë të drejtën që të birësojnë fëmijë, të adoptojnë fëmijë. E kuptonte se çfarë dhunë psikologjike dhe çfarë presioni psikologjik. Është çështje tjetër, pastaj çështja e adoptimit, nuk lidhet. Ato vinë njëra mbas tjetrës. Prit se do të vi pastaj prindi 1 dhe prindi 2. Se kush është burri dhe gruaja prej tyre? Ma thuaj pak, cili është burri dhe gruaja? Ata nuk pranojnë që të quhen burr dhe grua. Vjen prindi 1 dhe vjen prindi 2. Pra janë shumë gjëra që vinë zinxhir. Orë thjesht bota perëndimore. Ti mendon se është më liberale ndaj drejtave të njeriut se sa ne apo jo? Absolutisht më shumë përpara se sa ne. Kosovë, Shqipëri, Maqedonia e Veriut e kështu me radhë. Mirë, po ka vende akoma, vende perëndimore, vende evropiane që ndalojnë një gjë të tillë. Le të marrim shembullin e tyre se përshtatet me ne. Pse duhet të shkojmë ne tek shembulli më i pakët? Kjo është gjitha. Ndërkohë, një pyetje. Në qoftë se ka homoseksual që vin në xhami. Gjon, unë kjo pyetje më është bërë edhe herë tjetër. Unë në xhamia aty nuk ka një tra që të pyet çfarë je si je. Kush vjen në xhami është i mirëseardhur. Dera e Zotit është e hapur për të gjithë. Pra ne nuk mund të ndalojmë askënd që t'i falet Zotit dhe që t'i lutet Zotit, absolutisht. Ai mund të lutet, mund të falet, pavarësisht problemat i, pavarësisht asaj që ai ka. Xhamia nuk ndalon njëri që të vi përkundrazi, ne themi. Por në qoftë se deklaron se është... Ne themi që njëri i cili vjen xhami, edhe nëse ka prirje të tilla, me shpresë në Zotit do të largohet dhe do të orientohet. Sepse do të gjejnë Kur'anin aty çfarë ka bërë Zoti me popullin e lutit, Lotit. Do të gjejë se çfarë thot Zoti, çfarë thot profeti Alayhis salam, dhe normalisht qëllimi është që do të jetë ok. Po sidoqoftë puna, le të kthehemi tek pyetja jote, neve nuk ndalojmë njëri që të vinë në xhami, absolutisht. Nuk na lejohet që të. Edhe nëse e dini se është nga komuniteti gay apo lesbike. Ajo që ndoshta do të përbënte problem nëse ai do të fillonte propagandën aty. Ajo do të ishte problem sepse bie ndesh me normat. Përndryshe njeriu se çfarë bën me veten e vet është zgjedhja e tij. Okej, një temë tjetër që po ashtu është aktuale është çështja e shamis. Patëm një rast në një shkollë këtu në Kosovë,
ku ishte vendosur një shenjë për ndalimin e shamis, ka shi edhe disa shenjave tjera që kriminalizonin çështje. Si e keni parë ju këtë çështje? Me thënë drejtën, unë kam vënë re tek një pjesë e intelektualve të shqiptarëve të Kosovës, s'kam qirë t'i quaj kosovari, quaj shqiptarë të Kosovës. Kam vënë re, dhe më thonë, ose tek një pjesë e politikanëve që kanë një kompleksitet shumë të madh ndaj deklarimit të tyre si musliman, apo prezentimit vetës si musliman. Ndërkohë që ky kompleksitet tek ne andej, ma ta nuk është shëqyrë Zotit, edhe, dhe më thonë, në momentin më të pare gjenë një politikan që deklarohet pro-islamit apo pro-shamis e tjerë tjerë. Problemin e shamis, që ju për e zhjithni sot, ne në Shqipëri e kemi zhjithur në vitin 2011, ka kaluar ligji për antidiskriminimin. Ndërkohë që ju akoma në Kosovë, që Kosova është, pra populli shqiptar i Kosovës është shumë fetar, ka shumë islam brenda, është shumë afër islamit, nënat dhe baballarët politikanëve tuaj agjërojnë Ramazanin, ndoshta dhe falin xhuman, ndërkohë që akoma diskutohet në Kosovë çështja e shamis, kjo është e çuditshme, do të thonë nuk ka sens, është bën sens. Si do duhet ishte? Duhet ishte, o zotëri, nuk lejo diskriminimi tjetër për zgjedhjen e tij njëjtë. Ne po themi, nuk po ndalojmë njerëzit që kanë prirje për gjininë e njëjtë. Dhe po bëhet ligji dhe po çohet bota dhe po ulet parlamenti, po miraton ligje dhe s'po miraton ligje për një votë skaloj. Ndërkohë që kjo është gjë normale, çfarë të keq që ka shoqëria, le të themi, e popullit kosovar, e shqiptarëve të Kosovës, nëse një vajzë është me shami, është zgjedhja e saj, drejta e saj. Ajo po të shkon në shkollë, po do të ishte problem shumë i madh nëse shamia do të ndalonte nga shkolla, do të thoshte mos shkon në shkollë. Okej. Okay. Po ajo po thotë shkon në shkollë, arsimohu. Tani luftë kujt po i bëjmë? Për këtë arsye, ka që thonë se shamia është shenjë prapambeturisë së pari, së dyti është shenjë asaj se po i shkilën drejtat gruas. Shif si është puna. Në qoftë se do të ishte vënë me dhunë, këtë drejt. Unë di me 10 raste që vajzat vuajnë për të vendosur shami dhe nuk i lejnë prindrit e tyre. Po kjo çfarë është? Me 10 raste që nuk i lejnë burrat e tyre, me 10 raste që vëllezërit e tyre nuk i lejnë. Po kjo çfarë është? A nuk është kjo shkelje e drejtave të njerëzit? Çdo thotë kjo që të funksionojë me drejta e njerëzit vetëm në botën e seksit, dhe mos funksionojë drejta e njerëzit kur bëhet fjalë për veshin e njerëzit dhe për stilin e tij tjetës? Për këtë arsye unë e nisa që është vëllim. Tash, ne këtu hasim në Kosovë, hasim politikanë dhe hasim disa pseudo-intelektual, disa pseudo-analist, të çuditshëm përsa i përket raporteve të islamit. Ndërkohë që në pjesë të tjera i gjen shumë liberal. Na shpjegon, na thuaj më drejt për drejt, pse të çuditshëm? Po shumë çuditshëm sepse thash Shqipëria, ne atje, okay, kemi pas një kohë që s'ka pas fe dhe besim. Nënat e tyre dhe baballarët e tyre agjërojnë gjithë. Ky ajo bën për hajër nonës vet agjërimin apo babës vet, ai thot për hajër Bajramin. Atë ka diçka që nuk shkon këtu. Ndërkohë kanë një hipokrizi thoni nga ana e tyre. Unë mendoj që kjo është një hipokrizi dhe një dëshirë për të ushtirur se ne jemi shumë më katolik se papa, siç thot shpreha popullore, për të treguar Evropës që dëgjon ne ej mos mendo. Pra është thjesht çështje ndjesie inferioriteti, kompleksitet. Edhe ky rast, domethënë rasti i fundit ishte skandal, ai konsiderohet skandal domethënë. Se si mund të barazohet shamia me alkoolin, si mund të barazohet me armën, si mund të barazohet... Do të thonë, vetëm këtu mund ndodhin këto gjëra, nuk mund ndodhin në asnjë vend botës. Dhe kjo është çudia e madhe, do të thonë. Po megjithatë, reagimi ishte i mirë dhe... Ajo po e zbatonte një udhëzim administrativ, në fakt. Do shtë një mënyrë shumë brutale. Ajo ishte shumë brutale, edhe kjo pra është e keqe, sepse kjo udhëzim administrativ duhet të kishte marrë fund në kohë. Ne duhet të shohim trurin dhe mendjen e femrës dhe jo shamin që e vendosën kohë. Në momentin që truri dhe mendja e saj është okay, atëherë ku është problemi? Ashtu shamia... si nuk përbën problem për ne, nëse një femër nxjerr gjithçka jashtë. Përkundrazi është e mirëseardhur shoqëri. Pse kjo tjetër nuk duhet të jetë e mirëseardhur shoqëri? Pse ne duhet lozim me dy standarde? Përse dy standarde? Ndërkohë shamia nuk është vetëm simboli fesë musliman, absolutisht. Apo vetëm i muslimanëve. Po, çfarë lloj shamije lejohet tek ne? Dhe si është e rregulluar kjo me Kur'an? Në Kur'an është përmendur qartë shamia që derdhet mbi supë. Pra një shamie e cila derdhet mbi supë, domethënë kjo është ideja e hijabit. Hijabi. Domethënë është shumë e thjeshtë, nuk ka nevojë për ta zmadhuar kot. Pastaj
preferencat tradicionale që bëjnë njerëzit janë zgjedhjet e tyre. Dikush për shembull e zgjedh shamin modelit turk, dikush e zgjedh modelit le të themi egjiptian, dikush e zgjedh një model tjetër. Kjo është çështje modelesh. Mirë pa e që është përmendur në Kur'an e zeza mbi të bardh, një shami që derdhet mbi sup. Pra hijabi që i themi ne. Ne e thonë se kjo nuk është tradicionale, sepse e kemi edhe ne një lloj shamie tradicionale. Gjo, traditat, përderisa ka tekst, është një rregull që thotë, përderisa ka tekst, tradita duhet i referohet tekstit. Është si puna e ligjit, ti nuk mund të thosh ne nuk e bëjmë sepse kemi në traditën tonë, përderisa ka ligj, mbaron historia. Edhe kjo punë, përderisa ka tekst, mbaron historia. Domethënë ajo tradita mund të jetë shamia në një formë caktuar sipas traditës, por ka rrjedhur nga teksti, ka rrjedhur nga ligji. Në origjinë nuk është ashtu. Ndërkohë ka edhe raste kur gratë përdorin edhe apo veshin burkan, që është krejtësisht tjetër. Është shumë e mbyllur. Burka kjo është gjë tjetër, domethënë edhe në Islam, domethënë nuk është e kuptimit obligativ ajo. Është çështje zgjedhje personale. Po, unë them edhe këtë tjetërën, orë, kush do të bëjë zgjedhjen e vetë, le ta bëjë zgjedhjen e vetë. Për derisa ne nuk kemi ndales për, le të themi, për atë zgjedhjen më ekstreme që mund bëjë një femër dhe të dali, pse duhet të bëjmë ndales për këtë rastin tjetër? Pavarësisht unë nuk jam me atë mendim. Mendimi im është që shamia duhet të jetë e tillë dhe vetëm kaq. Pra fytyra e femrës duhet të jetë jashtë dhe duhet paraqitet. Ja, do të ishte përgjigja juaj për ata që thon shamia është një shenjë, një farë mënyrë e shtypjes ose gruas. Universiteti i parë i themeluar në botë është Universiteti i Azharit, që ka themeluar një femër, Fatima. Besoj se kjo do të ishte një përgjigje mjaftueshme. Okej, okay, faleminderit. Ndërkohë, ka disa tema që shpesh herë nxitin debat në shoqërinë tonë, kur bëhet fjalë për fenë. Për shembull, aspekti i festave. Cilat janë festat që i një islami dhe se për shembul duhet nga pengojnë ndonjë fest që nuk është islame? Atë gjërë që fishta ka thënë bukur, kemi bajram e pashk, shqiptarin e kemi bashk. Pra ne nuk mund bëjmë një përzirë dhe miksim. Gjithse cili ka fenë e ti me cilën a i ndihet mirë, dhe pjesa e komësis, pjesa e letemi e shqiptaris dhe dashuris është gjithë jemi unik në të. Nësa çështja e besimit, ti nuk mund të më obligosh mua diçka që unë nuk e besoj, po asun nuk mund të obligohem ty për diçka që ti nuk e beson. Zoti e thot në Kur'an, feja nuk është me imponim. Dhe Zoti e thot në Kur'an, ju keni fen dhe besimin tuaj, ne kemi fen dhe besimin tonë. Pra gjithë se cili ka të privatsin e ti. Unë shumë herë bëj muhabet me miqtë e mi që kam le të themi pastor apo prishtrinj. Asnjëri prej tyre nuk është për këtë miksimin, asnjëri prej tyre nuk është për të bërë diçka kështu të përbashkët. Pavarësisht se ne duhet ruajmë atë që na ka lënë të parët tanë. Tradita e parëve tanë është bashkëjetesa ndërfetare. Po kjo nuk do thotë miksim. Kjo nuk do thotë ndërfutje adhurimesh. Kjo nuk do thotë tani që një prift të jetë burr i mirë duhet vi me mua për xhuman xhami, e që një hosh të jetë burr i mirë duhet shkoj. Jo, tamam puna. Po për shembull, ne jemi musliman, festojmë bajramet të dytë. Mirë, po festojmë edhe vitin e ri. Ka që na thonë se nuk bën të festohet viti i ri. Është drejta e tyre. Ku është problemi? Problemi është se dëshironte ta ndaloj. Madje shkon edhe më tutje. Liria e fjalës është e garantuar me kushtetutë. Shumë mirë, s'ka asgjë që të keqë. Kështu duhet ta zgjidhim në prizmin e lirisë fjalës. Okej, ti fol, po unë po festoj. Po ditëlindja duhet të festohet. A është haram? Po haram tani nuk mund të thuash, është çështje preferenciale. Pra, le të themi edhe fetvat në këtë çështje ka interpretim dhe interpretim. Dikush qetësohet në një mendim, dikush qetësohet në një mendim tjetër. Mendoj që nuk duhet ngrit debat në këto tema. Pse? Unë mendoj se gjëja më e rëndësishme është që njerëzit i lutën Zotit, i falen Zotit. Pastaj këto gjërat e tjera janë gjithë të zgjidhshme. Krejt në rregull që thua ti, mirë, po dikush në emër të Zotit thirret dhe thot ti po bën haram që po e feston ditëlindjen. Shumë mirë, thua ti bravo të qoftë, po unë do ta festoj. Ku është problemi? Okej, okay, mirë, bravo të qoftë. Faleminderit shumë për këtë pjesë të parë. Do të bëjmë një shkputje publicitare të themi sërish studio.
Sot unë me dine nga Kosova me vlazni me fal namaz a përteje ujzem zemi du me pi me fal namaz a përteje ujzem zemi du me pi sa dashni ka brënda meje për ty ja Resul Allah Lumë që jam unë në vërteje Falem deri to Allah Lumë që jam unë në vërteje Falem deri to Allah O majta shumë një Allah Për ty syni jem poqa Pëtjap selam me lotë në sy Pëtjap selam Erdi dita me u largu Qka me i thang se i zem në sime Po du me thone s'po du Miru pafshim Falenderojmë edhe një herë Ariana Gushin dhe Kreshnik Avdiun edhe për këtë interpretim të Ilahis. Faleminderit, mund t'i përcjellim me një duar trokitje. Kthehemi me imamin Ahmed Kalaja për të vazhduar bisedën aty ku e lam. Por para se të flasim, lejoni që t'i falenderoj sponsorët e emisionit Libero. Do të filloja sot me Ozon Hair Clinic, klinikën në cilën mund bëni mbjelljen e flokut, të vetullave apo edhe të mjekrës. Faleminderit Ozon.
Po ashtu falenderoj laboratorin Olive, pijen energjike Golden Eagle dhe ujin rrugove. Faleminderit që të treve. Gjithashtu, sponsori emisionit tonë është edhe UPay Mastercard, është UPay karta e vetme dhe e para në Kosovë. Faleminderit UPay Card. Falenderoj po ashtu edhe klinikën dentare Art Dent, në qovë se dëshëroni një busjeshje kështu si e imja, atëherë Art Dent është zgjidhja e dur. Dhe sponsori i fundit, që gjithmonë sa her jam në Libero më furnizon me këpuca, është Gjox. Faleminderit Gjox. Ta pra ishin sponsorët, cilët i falenderoj që gjithmonë në mbështesin, ndërkohë, ku e lam bisedën, emri juaj dhe imri janë emra musliman. Faktikisht emrim nuk është në origjinë ky. Emrim i vogël, kur kam qenë, është Altin. Altin? Po. Oke, kjo qenë ka histori interesante, pra. Kur kam shkuar në medrese, në medresen e Tiranës, atje pastaj profesorët tanë në orientuan për emra më të bukur, le të themi, dhe zgjodha emrin Ahmed. Faktikisht është ndryshuar me letra dhe me gjithë shka. Diploma dhe gjithë shka e kam me Ahmed. Kjo ishte thjesht parantezë. Po pytja ishte emrat musliman, apo emrat Shqip, dhe ju pas një bërë zgjidhjen tuaj? Jo, faktikisht nuk ka lidhje fare. E rëndësishme në islam është emri mos të ketë kuptimin e keq. Ky është i vetëm kush për emrin në islam. Pra mund t'jetë emri Luan, mund t'jetë Burim, mund t'jetë Ermal, mund t'jetë Ermir, mund t'jetë Erjon, mund t'jetë Adriatik, mund t'jetë Skaslë. E rëndësishme mos të ketë një kuptim të keq. Kush t'i vetëm që është për emrat në islam. Mirë, do me thonë, emrat nuk duhet kënë kuptim të keq. I vetë mi kusht, do më thonë, mos t'inspiroj diçka të keqe. I vetë mi kusht. Po, këta emrat që i kanë shqiptarët nga arabishtja, e din gjithë kuptimin apo jo? Sepse ka raste që nuk e din kuptimin fare. Gjo, nuk është, do më thonë, unë besoj se prindi nuk bën zgjidhje të keqe për fëmijën e vetë. Pavarësisht se, do më thonë, ndoshta nuk a din kuptimet emrave tonë, do më thonë që në kanë vërnë prindrit, flasë për ata që nuk i din, po të jemi të sigur që nuk ka prind që i do keq fëmijëve, edhe ai prind të resa ka vendosur atë emër, është menduar shumë, ka pyetur shumë, dhe ka menduar më të mirë për fëmijën e vetë, për këtë duhet të jemi të sigur. Mirë, shqiptar apo musliman? Është një sënë si kur tush trup apo shpirt. Të dyja janë të pandashme. Unë nuk e kuptoj, dhe më thënë, pëse ne kemi këtë tendencën për të bërë ndarjen. Pëse duhet të bërë ndarjen? Është një sësi kur tuash, do të jetosh me të shpirt, apo do të jetosh me trup? Shpirti është besimi, trupi është vendi ku ti jeton, është adheu, është kombi. Edhe nuk duhet ndihemi të letemi të kompleksuar, të themi që gjohën kam shpirtin, që është besimi, kam dhe trupin që është adheu, është kombi. Si më thënë njëri kërë e pyëtën, e tha një fjalit bukur të mu më ka përqyër, tha adheun, madha zoti, fene zgjodha vetë. Mirë, cila është e para? Janë të dyja bashkë. Më thënë, nuk mund temi e para njëra e dyta tjetë? Jo, unë nuk tem kush është e para dhe e dyta, po e di që dikush mund të ndihë alergji për i kësaj. Unë tashtë, më thënë, shpirti dhe trupi. Shpirti është boshti, pa shpirt, trupi s'kasë. Kështu që shpirti është feja dhe besimi njëriut. Dhe unë nuk ndjeja mas pak i kompleksuar që të them, unë jam besimtar, musliman, shqiptar. Unë jam musliman, shqiptar. Njëra nuk e përjashton tjetërë, naturisht, po ka shumë që nuk janë komod në këtë binom. Është drejta e tyre. Ne e thamë, ne bëm një pak bashkë që njërzit kanë të drejten e tyre të zjedhen, absolutisht. Kështu që nuk përbën në lojë problemi dhe fjala e tyre, dhe më thë nuk përbën problem për mua. Po unë them që njëju pa shpirt është kotë, njëju pa besim është kotë. Ka që thonë pse lutjet bëhen në gjami në gjuhën arabe, pse nuk bëhen në gjuhën shqipe, cili është shpjegimi, cili është përgjigje? Kjo ka dy përgjigje. Përgjigje e parë është se islam është një fejë universale, nuk është një kombi. Për shumë nëse do vinde një letemi Amerikan ose Gjerman në Tiran, për shumë, si do akupton të se ku është gjaminja? Nëse do t'ishte e zanë në gjuhën Shqipe? Pas të tralla janë këto që vinë. Po jo, tani nuk janë tralla, ndoshta në atë kohë kanë qenë tralla, para 15 shekush, nërsa sot nuk janë tralla. Sa kinesë kënë Tiran sot? Për shumë. E para, e dyta, është mirësia islamit është se gjuhë arabe, në cilin ka zbitur Kuran, nuk pëson evolucion, nuk ndryshon. Dhe kam betur originali ashtu si që është zbritur.
Pra Kurani që është shkruar para 15 shekujsh është ai që kemi ne sot. Nuk ka ndryshuar, nuk ka psuar përkthim në një gjuhë, pastaj në një gjuhë, pastaj në një gjuhë, pastaj në një gjuhë, edhe ja ku jemi sot në një gjuhë tjetër. Ne flasim të njëjtën gjuhë që ka fol profeti Muhammed alayhis salam. Bekimin e Zotit qofshin mbi të. Pra e para për unifikim, se është fe universale, dhe e dyta sepse originalja nuk ka humbur është. Mirë, e kuptojmë që lutjet brenda xhamit duhet të bëhen në gjuhën. Edhe diçka. Jo çdo gjë bëhet arabisht. Janë disa formula vetëm që thuhen arabisht, pjesa tjetër është e gjitha shqip. Për shkak po të dëgjosh. Do të dua të dal. A pranohen lutjet e një besimtari në gjuhën shqipe? Absolutisht, ndoshta më shumë se arabisht sepse i ndjen më shumë. Mirë, po disa formula gjatë faljes duhen bërë patjetër në arabisht, sepse janë formula që duan thënë, edhe mund të jenë të gjitha formulat mund të jenë një gjysmë faqe. Pjesa tjetër është e gjitha në gjuhën shqipe. Dikush për shembull e ka ndërsa të vështirë të mësoj ndërsa lutja suret e nevojshme. Okej, okay, ndërsa lutja bëhet të gjitha shqip, s'ka lidhje. Falja është gjë tjetër, lutja është gjë tjetër. Ai njeriu që nuk ka mundësi të mësoj mund të falet me një fjali, bismillah. S'ka si problem. Tjerat i thotë gjitha shqip. Kush nuk ka mundësi e ka këtë lehtësim. E kanë pyetur profetin bekimet e Zotit qofshin mbi të për një rastin një person që nuk mësonte do të përmendesh. Ai tha profeti le të falet me fjalin subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Të gjitha gjërat e tjera ishte i lirë për t'i thënë. Kështu që kush nuk ka mundësi, Zoti thotë në Kur'an, njeriu nuk e ngarkoj te mundësive që ai ka jashtë mundësive të tij. Kjo është pjesë e lehtësimit që ka Islami brenda. Po jo të gjithë e din këto, që sapo e thatë ju. Po prandaj dhe mftohet në emision. Ju thuhet në mënyrë strikte që gjithsesi duhet bëhet falja me rregulla. Gjithsecili si e tham, ai pakti jon, cili është para se të futet në emision, gjithsecili ka drejtën e vet. Mirë. Një pyetje tjetër, një dilemë. E kemi parë që kur përcillet xhenazja, është tradit vendoset flamuri arab. Pse jo flamuri kombëtar? Aman se për këtë flamurin arab mu ndalojnë sa herë në Kosovë, ndalohem dhe sa herë që dal nga Kosova ndalohem. Pse? Sepse që një debat atëherë kur ndroi jetë babai një futbollisti të njohur, të kombëtarës, edhe u tha për këtë që është flamuri arab. Ai nuk është flamuri arab. Okej, okay, shpjegojeni. Okej, okay, ai nuk është flamuri arab. Ai është dëshmia, pra la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, që është një traditë që vendoset mbi arkivolin. Nuk ka të bëjë fare me flamurin arab. Ndoshta ngjyra? As ngjyra nuk është ajo, sepse bota arabe afërsisht 19 shtete. Pra nuk është e njëjta ngjyrë, edhe qendisja nuk është e njëjta. Po a bën të vendoset flamuri kombëtar kush don? Dgjoj, ajo faktikisht me fe edhe me besim është që vendoset në tabut edhe me qefin të bardh. Po. Pastaj këto gjërat e tjera kanë ardhur më pas, po nuk përbën problem nëse dikush do ta vendosë, le ta vendosë. Pra, nuk është problem. Nuk është problem, jo. Mjekra nuk është kulturë e jona, thonë. Pse, Skënderbeu, a kishte mjekër? Naim Frashi, a kishte mjekër? Sami Frashi, a kishte mjekër? Varet se ku referohesh, Fanoli, kishte mjekër? Varet se ku referohesh? Politikan... Po ata që nuk kanë mjekër i bie që asë shqiptar, asë musliman? Jo, s'ka lidhje, s'ka lidhje. Nuk do t'jetë pa tjetër, nuk do t'ket pa tjetër lidhje domosdoshme. Dhe më thonë, mjekra është pjesë e islamit, e fejes, po nuk është domos doshmëri, që do të thotë, mund t'jesh musliman dhe pa mjekër, si që mund t'jesh dhe musliman e pa shami. Nuk është kush pa tjetë të ke shami që të quash muslimane. Është pjesë e islamit, okej. Okay. Edhe mjekra e një taj gjë. Okej, një pyetje që ju bëhet në një herë, besimtarve. Sigurisht, lidhet me atë çështjen e identitetit, sa ndihesh shqiptar, sa ndihesh musliman, etjera, etjera. I thonë, më shumë e doni shqiptarin katolik, apo muslimanin i një kombi tjetër? A do të vihen para një zgjidhje të tillë, para një zgjidhje të tillë? Unë mund të kem vllajën tim të krishterë, po ç'lidhje ka dashuria e gjakut që kam ndaj vllajt tim të krishterë, që më ka bërë nëna ime, me një tjetër i cili është komplet i pa lidhur me këtë mlidh gjë tjetër, ndërsa me këtë mlidh gjë tjetër, janë dy gjëra të ndryshme. Pra ne nuk e kuptoj pse kemi këtë tendencën për t'i vënë gjërat o kjo, o kjo. Ndërkohë që ka hapësirë për të dyja. E dua vllajin tim që kam për gjaku, edhe pse është një feje tjetër dhe besimi tjetër, ashtu siç dua një vllajin tim që është i besimit që i cili është nga Amerika apo nga Kanada, s'ka lidhje. Pra nuk është se ka përplasje mes tyre gjëra. Ne
kemi tendencën të që të çojmë gjërat në përplasje, ndërkohë që historia është shumë më e qetë, shumë më e lirë. Një temë shumë interesante që ju pëlqen të flasin shumë shqiptarët është çështja e magjisë. E një feja islame magjin. Sigurisht që e një, sepse është përmendur. Dhe si, i qasët. Shqip, është përmendur në Kur'an disa herë, çështja e magjisë. Ju jeni shkolluar në Damask, në Siri, dhe thonë se atje është një shkollë shumë e mirë për këtë punë. Unë faktikisht kam studuar edhe në Damask edhe në Medinë, kam bashkuar mes dy shkollave. Faktikisht ajo është përmendur në Kur'an dhe është përmendur në fjalët e Profetit Alayhiselam. Mirë, por problemi është tek njerëzit. Ka njerëz që abuzojnë shumë në çështjen e magjisë. Ndërkohë që çdo gjë anomali në jetë janë veshin magjisë, ndërkohë që mund të ketë nevojë për mjek, mund të ketë nevojë për psikolog, mund të ketë nevojë për psikiatër. Pra ky është problemi shumë i madh. Ndërkohë që kemi raste të tjera që nuk bën dobi as mjekësia, as psikologu, as psikiatri, as analizat, as gjë dhe ka akoma anomali që ka diçka që nuk shkon. Atëherë ne duhet të jemi tek e mesmja. Jo çdo gjë të themi o bobo magjia, mësyshi, po edhe ta mohojmë faktin kur nuk ka zgjidhje shkencore apo klinikale dhe themi jo se duhet të ketë diçka. A lejohet magjia? Absolutisht nuk lejohet. Magjia. Do të thonë është diçka që njihet, por nuk lejohet. Por ndalohet. Do të thonë njihet si koncept, si fenomen, por aplikimi i saj e nxjerr njëun prej feje. Pra është një nga rastet që nëse e vepron njëu del nga Islami edhe nëse i thot vetes musliman. Madje edhe mësimi për kuriozitet, për qejf, ta mësoj si funksionon, është i ndaluar në Islam. Pse? Sepse mund vinë një moment që ti mund të jesh keq në jetë tuaj pa aplikoj për interesa, për përfitime personale. Gjithkush mund bëhet magjistar, gjithkush mund bëj magji? Absolutisht po. Pra mund ta mësosh. Janë formula që mund mësohen, po. E si shërohemi pasaj për kësaj? Normalisht që nëpërmjet ka dy forma kurimi, nëpërmjet le të themi leximit, egzorcizmit islamik, pra i lexohet Kur'an apo i lexohen fjalët e profetit dhe normalisht që ka dhënë efekte, domethënë të pamohueshme, nuk e mohon kush domethënë se si kanë qenë efektet. Unë kam asistuar, domethënë kur kam ardhur nga shkolla në fillim fare, nuk kam pas shumë angazhime dhe kam asistuar vet, pra jam marr vet me këtë egzorcizmin islam. Edhe, domethënë, çuditesh. Si bëhet kjo procedurë? Domethënë, person i lexon ajete nga Kurani që kanë bënë me magjinë. Edhe fillon më njëherë një reagim edhe një sjellje, një lloj e folure, një lloj zëri, një lloj gjuhë ndoshta që ti se flet. Kemi pas për shembull një rast që personi fliste italisht ndërkohë që nuk e dinë italishtën. Pra pasi erdhi në vete, ai nuk fliste italisht. Ndërkohë që komunikimin e kemi pas gjatë gjithë kohës italisht me njëri tjetrin. Çfarë mund të jetë kjo? Patjetër. Okej. Magjia dhe sehirat janë e njëjta gjë apo? Po, në arabisht është çështje gjuhësore. Sehir i thon në arabisht. Okej. Okay. Kurse magji është e përkthyer në gjuhën shqipe. Ndërkohë, gjindët njihen në Kur'an. Po. Është përmend një sure në Kur'an që quhet El Xhin. El Xhin do thotë gjindët. Domethënë çfarë është roli i tyre, misioni i tyre, ku janë ata në raport me ne, ku mund të ndeshemi me ata? Gjindët janë dy kategori. Gjindët le të themi e mirë apo besimtar, ata nuk jetojnë me njerëzit. Jetojnë larg njerëzve. Ndërsa gjindët jo të mirë, ata jetojnë me njerëzit dhe besimtarët, domethënë, pa gjë e parë nuk duhet të jetë në fobi se o bobo gjindët na kapën, gjindët na prekën gjindët. Kjo është çmenduri pastaj. Besimtari në momentin që përmend Zotin, bismillah, aty më nuk ekziston asnjë gjë. Po shumica e njerëzve harrojnë të bëjnë bismillah. Për shembull, ne ulëm sot këtu, ndoshta nuk bëjmë bismillah. Kur çohemi duhet bëjmë bismillah. Çdo gjë duhet ta bëjmë me bismillah dhe duhet ta bëjmë edukat fjalën bismillah. Fjala bismillah çfarë do të thotë? Do thotë me emër të Zotit. Domethënë, në momentin që unë përmenda Zotin, nuk ka të drejtë askush të mpreki dhe jam mbes të Zotit. Po megjithatë njerëzit preken nga gjindët. Sepse njerëzit bëjnë shumë veprime. A është e njëjta gjë me magjin apo jo? Jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Njerëzit bëjnë shumë veprime pa përmend Zotin. E si pasoj mund t'i dëmtojnë gjindët, e si pasoj gjindët hakmerën dhe njerëzve. Po, mund të ndodhi kjo. Për këtë arsye përfitoj nga rasti që t'i këshillojmë gjithë të rishikuesit tanë, që të thonë bismillah në çdo lloj situate. Në çdo lloj situate të thonë bismillah, pra me emrin e Zotit. Në momentin që ti thu me emrin e Zotit, kur mund ta dim që dikush është prekur nga gjindët? Çfarë? Në momentin që ka shfaq anomali të paarsyetuara shkencërisht ose klinikisht. Në momentin që ka anomali, për shembull, ishte shumë mirë me gruan e tij, vjen një moment që s'flet fare me të. O çka ka ndodhur? Nuk është se gruaja ofendoi apo u sol keq me të, u ftof prej saj fare. Për shembull,
do të thonë që ka diçka në këtë mes që nuk shkon. Për shembull, femra i ka të gjitha analizat e rregulla për të lindur dhe nuk bën fëmijë. Ndërkohë që me të gjitha analizat është okay dhe burri me të gjitha analizat është okay, do të thotë ka diçka që nuk shkon. Vajzës për shembull i vin raste 1+1, 1+1, po shkon goca 40 vjeç dhe s'pranon asnjë rast. Ka diçka që nuk shkon këtu ose djali mund të ketë me 10 raste dhe nuk pranon asnjë rast, ndërkohë që janë raste okay të gjitha. Pra, në momentin që kemi shfaqje anomalike tek personi të parsyetuara klinikisht ose shkencërisht, pra mjekësisht, do të thotë se ka diçka tjetër që ka ndërhyrë. Do me thonë, edhe në qofë se vënohet fejesat e dikush, vënohet që të gjenë fatin, ka mundësi të ketë diçka tillë? Ka mundësi, pra ne nuk mund të themi që e ka prej magjisë o burra të shkojmë në Proxhallar, sepse edhe vajtë në Proxhallar është i qikë problematike, pak i qikë e themi ne pak problematike, sepse ka shumë hoxha, ka disa se, zotë në falë, mos përgjithsojmë. Po, ka disa që abuzojnë me këtë pjesë. Për çdo gjë e ke magjin, për çdo gjë eja të ta bëj një hajmali e tjera e tjera, ndërkohë që nuk funksionon kështu faktikisht. A ka ndonjë lutje për vajzat apo për djem që të martohen më shpejt? Është lutja e Zekerias që e ka përmend Zoti në Kur'an. Është një lutje speciale ku ai drejtohet Zotit duke thënë Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin. Po e themi shqip nuk ka problem. Pa? O Zot, mos më lër mua të vetëm, ti je trashëguesi më i mirë i njerëzimit. Pra i lutet Zotit që mos më lej vetëm. Kjo është lutja më e bukur. Okej. Okay. Mirë. Gjunahet njihen. Pra, janë ato që themi janë gjunahet të mëdha. Cilat janë kryesoret? Gjunahet janë dy grupe. Gjunahet vogla që i lajnë që pastrohen nëpërmjet çdo lloj gjëje, një vepër të mirë të bësh i pastron përmend Zotin i pastron dhe gjunahet e mëdha. Gjunahet e mëdha janë 7 kryesoret. Idhujtaria, që është e tmerrshme fare, pra ti bësh shok Zotit. Pastaj vjen magjia për cilën ne folëm, pastaj vjen mos respektimi i prindërve, pastaj vjen ngrënia e pasurisë së jetimit, pastaj vjen vrasja, do të thonë vrasja e njeriu, pastaj vjen akuza e një njeriu të ndershëm se është i pandershëm. Mm-hmm. Këto mëkate, profeti ka quajtur mëkatet më të mëdha shkatruese të njeriu. Pra se shkatrojnë veprat e tij të mira, dhe nëse ka bërë ky njeri ne të mirë, në momentin që bie në një nga këto, i asgjëson, i prish. Nuk do të thotë që Zoti s'ia pranon pendimin, po të pendohet, ja pranon, po duhet patjetër të pendohet. Si bëhet pendimi në këto raste? Mes ti dhe Zotit, o Zot më fal, nuk ne në Islam nuk kemi procedurë, jo, ku duhet jetë ta asistoj hoxha apo absolutisht ja, dhe kjo është mrekullia e Islamit. Pra në momentin që njëri thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, pra nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është dërguar i tij, në momentin që njëri thot këtë gjë, ai ka një kanal komunikimi të drejtë për drejtë me Zotin e gjithësisë dhe nuk ka nevojë as për hoxh, as për imam, as për mufti, as për kënd. Komunikim pasharem edhe këtë pjesë, okay. E përmendet Muhammedun Resulullah. Muhammedi, kush ishte për muslimanet? Pyetja është e drejtë për drejtë për ta sqaruar. Po. Muhammedi ishte i dërguar i Zotit, njëri si të gjithë tjerët. Roli i Muhammedit në krahasim me profetet e tjerë është një rol i vargut profetik, që do të thotë, Zoti solli në tokë një fe që quhet Islam. Dhe këtë fe si fillim e përfaqësoi Ademi, pastaj e përfaqësoi Nuhu, pastaj e përfaqësuan kështu me radhë, edhe Musaj, edhe Isaj, Jezusi, pastaj i fundit Muhamedi alayhisalatu wassalam. Pra Islami nuk përjashton profetët përpara Muhamedit, as nuk i asgjëson, as nuk i bën ato të pavlefshëm. Përkundrazi, nëse një musliman thotë unë nuk e pranoj Jezusin, Isajin si profet të Zotit, nuk është musliman, është jo besimtar. Për këtë arsye thotë ajeti kuranor, ne nuk bëjmë dallim mes profetëve të Zotit, i duam të gjithë, i besojmë të gjithë. Thjesht Muhamedi ishte, si më thonë, i fundit, vula, pranuesi i të tjerëve dhe shfuqizuesi njëkohësisht. Pra me ardhin e profetit Muhamedi alayhisalam, si pas besimit islam, flas gjithmonë, janë shfuqizuar, po jo, janë mohuar. Mohimi të nxjerr nga feja, shfuqizimi është obligativ. Pra nuk mund të besohet që në fuqi janë... Po muslimanët nuk i besojnë Muhamedit, nuk i lutën Muhamedit. Absolutisht jo. Ti lutesh Muhamedit do të thotë dalësh prej feje. I lutën Zotit. Pasharojmë këtë pjesë. Po. Ne përkundrazi lutemi për Muhamedin. Fjala jon, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala, që bëjmë salavatin, është lutja e besimtarëve për profetin. Pra ne lutemi për të. Jo ti lutemi atij.
Ndërkohë, fjalët e Muhamedit i marrim për bazë për jetën tonë, për edukatën tonë, absolutisht për po. Praktikën e jetës përditshme. Sepse Zoti thotë, ai nuk flet nga vetja vet, çdo gjë thotë nga Zoti. Kështu që edhe Kurani është prej Zotit, po edhe fjalët e tij, porositë e tij, këshillat e tij, janë shumë gjëra që në Kur'an janë lënë, si më thon, janë për shembull thotë Zoti në Kur'an falni namazin, po nuk sqarohet sa herë duhet falmi, si duhet falmi, si bëhet rukuja, si bëhet sejdja, nuk është sqaruar si thirret e zani. Për shembull thotë Zoti, kur ju thirrni në namaz, po si bëhet thirrja në namaz, është hadithi ose fjala e profetit që e sqaron. Pra feja e Zotit ngrihet mbi dy burime. Kurani, pra fjala e Zotit, dhe tradita profetike. Sepse nuk mund kuptohet feja... Ndërkohë shumë hadithe të Muhamedit nuk janë verifikuara deri në fund. Dhe ka raste që të tilla qarkullojnë dhe janë shumë aktuale këtu në mesin tonë. Si ta zgjidhim këtë çështje? Si fjalët e profetit, alayhis salatu wassalam, ose hadithet, ndahen, klasifikohen në hadithet të pranuara dhe hadithet të papranuara. Ka hadithet të cilat janë të trilluara, është do të jap një shembull ekstrem. Për shembull, që ti sharrën ose ishte një që shiste patullxhanën në treg. Edhe tha, ore, bleni patullxhan, thasë, ka thënë profeti alayhis salam, kush e blen patullxhanin, Zoti do ta falë gjunahet e 70 viteve. Ma shit si patullxhani solli një hadith. Mirë po, shkenca e hadithit e përcakton pikrisht këtë lloj situate. Domethënë, transmetuesit kush janë, ku ka jetuar, lidhja ndërmjet transmetuesve dhe si ka jetuar ky njeri. Në momentin që një njeri në jetën e vet haset se ka gënyer ndonjëherë, ai nuk mund panohet më si transmetues hadithi. Edhe ndoshta ai ka thonë vërtetën, po përderisa ky njeri ka gënyer, nuk merret fjala e tij. Kjo bëhet për ata që kanë jetuar në kohën e Muhamedit, që kanë qenë shokët e Muhamedit. Jo, flas për vargun e transmetimit. Vargu i transmetimit, po ne themi ka thënë ai, po ndoshta ne e kemi ndryshuar. Çdo gjë ka kaluar shumë kohë. Po, çdo gjë është e regjistruar. Domethënë, fjalët e profetit, bekimet e Zotit që është këtu, janë të regjistruara. Për këtë arsye kemi enciklopedinë e Buhariut, enciklopedinë e Muslimit, çfarë kanë bërë këta njerëz? Këta njerëz e kanë marrë, le të themi, hadithin nëpërmjet, le të themi, zinxhirit të transmetimit. Tek profesori i tij, nga profesori i tij tek profesori deri tek profeti. Për shembull, Imam Buhariu në disa raste mes tij dhe profetit janë tre persona. Nga Imam Buhariu, mes ti dhe profetit janë tre persona, do përthonë Buhariu është i katërti. Dhe aje din shumë mirë, kush është ky, kush është ky dhe kush është ky tjetri. Pa e njërës të njohër, për këta arsye kemi libra që quen librat e bibliografisë të transmetuesve. Ku ka jetuar, çfarë ka bërë, si ka qenë një jetë, kush ka qenë profesori ti dhe kush ka qenë nxënësi ti. Për këta arsye nëse vjen dikush që thotë më ka thënë filani, dhe ai nuk është nga nxënësit e ti, në bibliografinë e ti bie poshtë. Është shkencë në vete, sa për kurizitet, tre dietarë. Është sakt kjo, po këtu e kam hallën tek ne vin literatur e pa verifikuar, e pa përkthyer si tre duhet. Tre dietarët më të mëdhej të këtij shekulli në shkencën e hadithologjisë, këtë për cilën ne po flasim, janë tre shqiptar, Muhammed Nasruddin Albani, i emigruar nga Shkodra, që konsiderohet kolloz i hadithit në botën islame. Pra në botën islame, po të thush, ka thënë Sheikh Albani, thot arabi, thot ketë drejt. Arnauti, shqiptar i Pejës, pra Sheikh Abdulkader Arnauti, dhe kemi Sheikh Shuaib Arnautin, pra edhe i Shkodrës. Pra dy Shkodran edhe një i Pejës, cilët janë kollozët e shkencës së hadithit në botën islame. Për momentin. Këta nuk kanë lënë hadith pa e klasifikuar, këtu ose këtu. Për këta arsye, bota islame në ka shumë borxhe neve shqiptarve. Okej, interesant kjo. Nuk bënd bëhet kjo, themi zgjedhja, apo kjo mundësi për të zgjedhë. Por si do qoftë, që ta sharojmë, Allahu apo nëna? Nuk ka përplasje mes tyre. Po Allahu, ndonjëherë... Allahu thot nëna, dhe nëna e vërtet e qonë njëri unë të ka Allahu. Nuk ka përplasje mes tyre, pse kemi këtë tendencë ne? Jo tendencë, po mund tjetë një situatë në cilën nuk ke bekimin e nënës për diçka dhe ti duhet shkosh ka Allahu. Si ta zgjidhim këtë? Gjo, nëse vjen një moment që Zoti thot diçka dhe prindi thot diçka tjetër, në këtë rast, kujt i jepet përparësi? Kjo mund tjetë pyetja. Në këtë rast i jepet përparësi asaj që thot Zoti. Pse? Sepse nëse ti i jep përparësi asaj që thot prindi, do të bësh sebeb që edhe prindi dënohet
se po bëhet sebeb se po të largon nga diçka që e thot Zoti. Allahu ose Zoti shumë më i mëshirshëm dhe i dhimbshëm për njeriu se sa prindi i tij. Nga njëherë prindi me dashurinë që ka, me dëmshurinë që ka, me emocionin që ka ndaj fëmisë mund ta uzojë tek e keqja, po Zoti nuk uzon kur tek e keqja. Ndërkohë, si një fëmijë ndërmjet babait dhe nënës, në një konflikt, ka të pozicionohet fëmija? Me atë që ka drejt. Me atë që ka drejt. Si ta dim kush ka drejt? Nëse është një moshë që ai nuk e kupton dot, kjo është gjë tjetër pastaj. Po nëse ai e kupton se si është situata, duhet të qëndrojë me drejtën. Ajo më e mira do të ishte që fëmia të marrë pozicionin pajtuesit. Okay. Dhe në këtë rast ai është prindi i dy prindërve. Po nëse nuk ka mundësinë e pajtimit, duhet të shkojë tek krau i drejtës. Nuk duhet ta anoj tek nëna e tij apo nuk duhet ta anoj tek babai, tek e drejta. Ka raste që ka drejt nëna, duhet të jetë me nënën, ka raste që ka drejt babait, duhet të jetë me babait. Po në qoftë se fëmija e sheh që prindi i tij po shkon në rrugë të keqe, po themi kështu, çfarë duhet bëj? E vetë një gjë që mund bëj fëmija në situata të tilla është ta këshilloj, ti thot mos, ti thot mos, ta këshilloj vetëm, asgjë tjetër më shumë. Edhe nëse është rrugë shumë e keqe, qoftë babës apo qoftë nënës. Ati i takon vetëm ta këshilloj, kaq. Historia e fëmisë mbaron me këshillën. Në momentin që e këshillon ka bërë gjithçka. Dhe nuk i lejohet ta tejkalojnë masa më shumë. E hapa këtë temë për diskutuar edhe për faktin se kemi shumë probleme brenda familjes. E vërtet është. Familja shqiptare ka shumë probleme. Dhe shumica janë pikrisht aspektet besimit, edukatës, të moralit. Pse jemi në një gjendje të tillë si shoqëri? Unë mendoj se ka shumë faktor. Ka shumë faktor. Po një nga faktorët më të rëndësishëm është se ne, domethënë, jemi larg një kulture e cila, domethënë, ka një themel të shëndosh. Pra, në botën shqiptare, sidomos, ka ndodhur shumë furtuna tranzicioni. Si tek ne andej, si tek ju këtej, gjë që nuk ka lënë kohën e duhur për të pas edukimin e duhur dhe për të kushtuar rëndësinë e duhur familjes. Kjo është e para. E dyta, ne mbas këtyre periudhave kaq tranzitore, kaluam në një periudhë krejt të hapur drejt një Evrope, drejt perëndimit, drejt joshjes ndaj materies, drejt dëshirës për të bërë sa më shumë para, edhe kjo pastaj çoi në shkatrimin edhe më të madh, domethënë të familjes. A lidhet me atë çfarë kemi kaluar, qoftë ju atje me sistemin, qoftë edhe ne? Po. Unë thash, e para ishte ajo. E para është ajo. Pra nuk la kohën e duhur për të pas një edukat familjare të konsoliduar. Nuk na la kohën e duhur. Njerëzit kanë qenë të angazhuar me barkun, njerëzit kanë qenë të angazhuar me gjëra bazike, nuk kanë qenë të angazhuar me familjen dhe rëndësinë ndaj familjes. Për këtë arsye në momentin më të parë që na u çel një derë, e patëm shumë të lehtë humbim gjithçka. Jemi në sprov? Absolutisht që po. Si familje shqiptare? Jemi në sprov. Unë mendoj që jemi në sprov, sepse jemi përballë një hapje të çuditshme, domethënë të paimagjinuar më herët. Unë e besoj këtë sepse e shoh atje, domethënë tek ne, po edhe e kam më dëgjuar këtu, domethënë ka transformim shumë të madh të familjes, në raportet me prindrit, në raportet me mënyrën se si merret fjala e prindit për bazë, në raportin se sa dëgohet prindi, në raportin se si prindi ndoshta, domethënë, ka më të drejtë të orientojë dhe të këshillojë. Domethënë situata po del jashtë kontrollit. Dhe ky është, domethënë, një sinjal alarmi që duhet ta marrim seriozisht këtë pjesë. Gjithë, jo vetëm hoxhallarët, por edhe shoqëria civile, edhe ju si pjesë të medias duhet të ngrejmë alarmin, që ta ruajmë familjen, se po humbi familja, po u shkatrua familja, pastaj s'mbetet më asgjë. Me qenë se jeni nga Tirana dhe jeni nga Shqipëria, shumë të rinj këtej në Kosovë nuk e kanë idenë që në Shqipëri ka qenë ndaluar feja. Madje edhe në fjalorin e gjuhës shqipe shkruhej Zoti nuk ekziston. Po, sa. E ka marrë veten njeriu shqiptar në aspektin e fesë, jo vetëm muslimanët, po edhe fe tjera që janë aty. Mendoj se ka shumë progres. Mendoj se ka shumë progres, domethënë në mësim ose le të them në informimin mbi fenë dhe mbi besimin dhe ne shohim për shembull çdo vit
Domthon kemi gjithmonë fytyra të reja, kemi gjithmonë njerëz më shumë që vinë nëpër xhamia, po jo vetëm nëpër xhamia, edhe në besimet e tjera. Gjë që tregon se njerëzit e kanë pasur besimin, mirëpo pluhuri i komunizmit deshtambuloi, mirëpo fuqia e madhe të Zot. Askujt nuk e merrte mendja që Shqipëria do të kthehej me feja dhe besimi. Do të jap rastin një personi tipik, cili thoshte në zonën tonë kishte mbetur vetëm një hoxh. Vetëm një hoxh, dhe unë thotë ky ishte komunist që flet, ta thojsha me veten time që gjallë, sa të vdese dhe ky hoxha dhe do të shuhet, do të ketë më njëri që flet për fenë. Mirë po, komunizmi ra, ai hoxha mbeti, ai hoxha hapi xhamin dhe ai hoxha ka nxjerr me 10 hoxhallar të tjerë, ndërkohë që ishte i fundit që kishte mbetur në atë zonë komplet. Kështu që, siç e thot Zoti në Kur'an, domethënë duan ta shuajnë dritën e Zotit, po Zoti do ta çojë dritën e tij, domethënë deri në fund. Ai ishte një moment sprovë. Që është e vërtet ajo që thatë ju, është e vërtet, feja ndalohi me ligj. Pra nëse njëri thoshte Zoti, apo fliste për Zotin, apo agjeronte, apo falej, përfundonte në burg, dhe familja e ti internohej, ose ndoshta dhe fisi i ti internohej. Si që është rasti për shumë i Hafiz Zaprikoçit, Zotin Mëshiroft, i cili dhe më të nëvojti 20 e sa vite burg, vetëm se ai kundërshtoi mbylljen e fes në fillim fare, dhe më të nga i doli kundër, e morën arrestuan dhe 21 vite në burg, do të thonë vetëm pse ai kundërshtoi mbylljen e fesë. Po sa të tjerë janë ekzekutuar, sa të tjerë janë pushkatuar dhe sa njerëz janë internuar vetëm pse besonin në Zot apo thoshin që ka Zot. Ndërkohë sot si është e organizuar Bashkësia Islame? Apo si e keni ju? Ne i themi komuniteti musliman shqiptar. Sa është i organizuar dhe sa është afër besimtarve? Normalisht, domethënë, edhe ne kemi kaluar një periudhë tranzicioni, sepse domethënë nga viti 1990 deri në vitin 2000 është viti i parë që kanë filluar se 99-ta, është viti i parë që kanë filluar studentët e parë të kthehen nga studimet. Tani llogarit domethënë se si ka qenë situata. Po unë mendoj me atë që kemi parë ne, për shembull, në vitin, le të flas për xhamin ku unë sot drejtoj. Në vitin 1994 aty kanë qenë 5 veta, 6 veta. Ndërkohë që sot për ditë xhumaje janë 3000 veta. Ndërkohë që për xhuma në atë kohë bëhej vetëm një rjesht. Hafiz Zaprikoçi, Zoti mëshiroft, vinte mande hutbe, bëheshim dy rjeshta. Dy rjeshta për xhuma. Sot për xhuma ke 3000 veta. Po kjo nuk është vetëm xhamia, kjo xhamia Tabakëve, kjo xhamia Xhurës, kjo xhamia Medreses. Pra kemi një problem ne tani që po e vuajmë shumë Tiranë, që është mungesa e xhamiave. Do të thonë njerëzit falen nëpër rrugë, njerëzit falen nëpër trotuare, bie shi, bie ka aftot. Do të thonë njerëzit falen jashtë. Dhe kjo është shenjë e mirë, shiqur Zotit, që njerëzit janë kthyer në fe dhe në besim. Ajo që ta ngroh shumë zemrën për sa i përket rastit të Shqipërisë, është fakti që kemi shumë rini studentore. Pra, jo thjesht njerëz që falen dhe që luten, për shumë në xhamin time, 97% janë rinjë studentore, 97% e xhamatit, pra pjesa përbërës e atyre që falen në xhamin. Gjë që të regon se, më mendoj që janë shenjat mira, më mendoj që janë shenjat mira. Po, me Kosovën, si është bashkëpunimi, ndërmjet institucioneve? Absolutisht, unë gjithmonë jam ftuar nga, le të themi, nga Bashkësia Islame e Kosovës apo nga mytinitë ndryshme të Kosovës, edhe jam përgjigjur dhe raportet i kemi shumë të mira. Unë njoh të gjithë, domethënë dhe drejtuesit duke filluar nga myftiu, e duke mbaruar tek imamët më thjesht shumë prej tyre i njoh ose i kam pasur koleg, raportet i kemi shumë të mira, domethënë. Raportet i kemi shumë të mira me njëri tjetrin. Mirë, kemi mbritur gati në minutat e fundit, vetëm dua të flasim e përmendën fillim, natën e kadrit dhe simbolikën e kësaj nate. Dua të ma shpjegoni, do më thënë, rëndësinë e kësaj nate dhe pse është sa një minet. Nata e kadrit, së pari pse është quajtur me këtë emër, pse ka marrë emrin kadr. Kadr nënkupton gjën me vlerë të madhe, po nënkupton gjithashtu edhe shkrimin, fatin, po nënkupton gjithashtu edhe ngushticën. Është quajtur nata me vlerë të madhe se natë Zoti zbriti Kur'anin. E duke qenë se Zoti zgjodhi pikërisht këtë natë për zbritur Kur'anin, do të thotë që vlera e saj është shumë e madhe tek Zoti i gjithësisë. Çdo adhurim që bëhet atë natë vlerësohet tek Zoti më shumë se sa ky adhurim të ishte bërë 83 vjet pa pushim. Që do të thotë 1000 muaj.
Nata e kadrit është më vlefshme se 1000 muaj. 1000 muaj do thotë afërsisht 83 vite. Jeta mesatare e njerit. Po, thuhet se Zoti i Madh ja kompensoi moshën e shkurtër të bashkësisë islame me natën e kadrit. Nuhu thuhet në Kur'an se ka jetuar më shumë se 1000 vite. Ndërkohë që një besimtar musliman jeton 60 vjet për shembull, 70 vjet. E Zoti i Madh të diferencë e ka kompensuar me natën e kadrit. Thuhet se Nuhu, profeti i Zotit Nuhu, e ka parë një grua duke qartë tek varri i fëmijës vet. Edhe i ka thonë oj filane, duroç. Tha o profeti i Zotit, nuk e di, tha po djali im ka vdekur shumë i ri. I tha sa ishte djali jot? Tha djali im ka qenë tha 300 vjeç kur vdiq. 300 vjeç, ishte i ri. I tha ai, do të vi një kohë që nuk do të ketë më një që jeton asa 1/3 e moshës së djalit tënd. E Zoti i Madh e kompensoi me natën e kadrit. Pra një musliman i cili jeton për shembull le të themi 60 vjet, në këto 60 vjet fillon ta gjeroj nga mosha 13, 14, 15 vjeçare, 15 deri në 60 i thon 45 vite, 45 natë kadri, 45 herë 83 llogarit të tij se sa del ky njeri tek Zoti i gjithësisë me sevapë dhe në shpërblime. Domethënë, çdo gjë që e bën njeriu natën e kadrit, një buzëqeshje, një selam, një sadaka, një dyre kaç, është më e vlerësuar se të ishte bërë 83 vite pa pushim. Për këtë arsye ka vlerë të madhe. Është quajtur nata e fatit. Pse nata e fatit? Sepse natën e kadrit shkruhet fati vjetor i njeriu. Pra çfarë do të ndodhë njeriu për një vit, i shkruhet njeriu natën e kadrit. Për këtë arsye pëlqejet që kjo natë kalohet sa më shumë adhurim dhe përkushtim ndaj Zotit, që edhe fati i njeriu të jetë i mirë dhe të jetë i mbar. Po e ka marrë dhe kuptimin e ngushtësisë. Po pse ngushtësisë? Sepse Zoti thotë në Kur'an, natën e kadrit zbresin me lajket në tokë të gjitha pa përjashtim, madje edhe vetë kryeengjëlli Xhibrili zbret në tokë, saqë nuk mbetet në tokë një vend bosh pa e pas një melek. Për këtë arsye natën e kadrit, kur mbaron nata e kadrit, një nga shehet e natës kadrit është se dielli atë ditë nuk është i kuq, po është i bardhë. Pse? Se është kohë kur ngrihen dhe melajket në qiell dhe melajket janë krijesa drite. Kështu që drita e melajkeve e pengon pikërisht rrezatimin e diellit. Dhe kjo është e provuar dhe e parë. Nuk po e prishi këtë rrëfim të mrekullueshëm që e bët për natën e kadrit. Faleminderit shumë që ju kisha sonte në Libero. Faleminderit dhe juve që më ftuat. Ishte kënaqësi që biseduam për mjaft tematika, të cilat besoj ishin me interes për audiencën tonë. Zoti ju nderoft, faleminderit. Faleminderit, shikues të nderuar, ju vazhdoni dhe më tutje jeni me ATV-n. Bashkë do të shihemi të premten, deri të premten, natën e mirë.